قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، sonë të shohë do të vazhdojmë përmend edhe me shpjegu ato meselet apo qështjet që Shekhu Muhammed ibn Abdullahabi Allah më shëroft i sijem në kund të gjdo teme. Disa vre këtyre qështjeve në e kemi përmend, do të thonë që të shpjegimit temes të ajeteve të hadithve dhe shqisjeve, përse disa tjera do t'i përmendim tash. Do të thotë, edhe pse i kemi përmend, kjo ma shumë mund me konë si përsëritje edhe si përmbledhje e temes e kemi shpjegu. Pra tema ka qenë rrëthirjes në shahadetin la ilaha illallah. Edhe kemi thonë që autori ka sjell për këtë temë si argument një ajet edhe dy hadithe. Pra ajet është në surën Yusuf, ku Allah subhanahu wa taala urdhon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me thonë kul hadhihi sabili ed'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Pra thuaj ju atyre që kjo është rruga ime dhe u thrasë të Allahu me besire. Dhe ata cilët me pasojnë mua, thrasin të Allahu subhanahu wa taala me besire. Të të i pasër është Allahu, e unë nuk jam prej mushrikëve. Pasaj e sjell si argument hadithin ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dërgu Muadhin e Yemen, pra hadithin e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Edhe e thotë që le të jetë çështja e parë se vetë i thratë ata, pa pasues të librit, e shahadet e la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Pasaj edhe nëse ata vindën, nësa ishe kanë obligim me falë namazin, me dhonë zeqatin, edhe kështu mërë. Edhe si e hadithin që zhe ashtu transmitohën Bukharën Muslim, i Sa'd ibn Sa'dit, ku pejgamberi sasam, të regon, pra, kësa vje të regon gjarën e rëthimit Khajberit, ku pejgamberi sasam ja ka dhonë klamurin Aliot, pas disa ditëve të shtira që kanë kalu musliman gjatë rëthimit turis, e vështërsive të maja. Edhe thot që nesër kam i adhan flamurin një personi që e don Allahun edhe pejgamberin e tina, edhe Allah dhe pejgamberin e tina e donë atë. Edhe thot Allah subhanahu wa taala kam i mësuar që Khajberi më shiru për mes tina. Edhe pas taj nesërën ja ka don këta Aliut edhe ka ndodhë ashtu që shka le mru pejgamberin. Meselja parë, se qështja parë që autori thot që përfitohet për kësaj teme është se dhoreti për të Allah subhanahu wa taala është rruga pejgamberit, është rruga e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe rruga atyre që e pasojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo merret për ajete që e thonë më lart. Pastaj dietarët thonë që mënyrë më të përgjithshme edhe më të fuqishme që tregohet do thotë përshtatshmëria e këtij ajeti me temën, thotë është më thonë se rruga e gjithë pejgamberëve dhe gjithë pasuesve të tyre ka qenë thirrja për të Allah subhanahu taala, ose thirrja në shahadetin la ilaha illallah. Dhe ka qenë rruga gjithë pejgamberëve këtë fare të dyrë edhe pasuesve të tyre. Prandaj ai i cili nuk thirr te Allah subhanahu taala, ka mundësi mi thirr të tjerë, mi bota të tjerë, mi thirr te Allah subhanahu taala, atëherë ai mund të ka realizuar pasimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po në pasimin e tij ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose ndjekjen e tij ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka mundësi shumë të madhe. Kështu që nëse do të realizoj tamam pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ti duhet se të thrasësh të tjerë për të Allah subhanahu wa taala. Përndryshe, në pasimin tënd ka ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka mundësi shumë të madhe. Çështja aty thotë shehu, në të mbihu ala al-ikhlas. To thotë tërheqe dërejtja që njeri në këtë thirje do të me ka një sinqert. Këtë thirje do të me ka një sinqert. Pra kjo përfituat për jajetit, për Allah subhanahu taala thot edhe ruhu ila Allah, thuaj unë fras për të Allah. Pra thirje jo dhe do të me ka një sinqerisht vetëm për të Allah subhanahu taala. Sepse, vazhdan autori thot li enne këthiran minë nës lau da'a ila l'hakki fa hua jedhu ila nëfsihi. Sëse dhe shumë prej njerëzve kur thrasin për të e vërteta, ata në realitet thrasin të vetë vetë atyre. Pra, thirrja të Allah subhanahu wa taala duhet të jetë me qëllim që pra qëllimi duhet të jetë që të ngritet lart feja Allah subhanahu wa taala. Pra që më e lartë të jetë feja Allah subhanahu wa taala. Ai i cili thret për të vetë atina, qëllimi i tina është që të jetë me pranu fjalën e tina. Pa se është ajo hak apo jo, apo është e kot. Pa
ajo përshem që tjetë me pranu fjallën tina, pa kjo person nuk ka thirë të Allah subhanahu, ka thirë të vetja tina. Gjithashtu ajo dëshiron që tjetë me lavdru, me thunë lavdata, me thonë s'kish maj mirë saj, maj zotit saj, orator, e kështu më rrë, do thot, ajo nuk ka pas qëllim që mos qarru, ja mos shpjegu fjallë Allah subhanahu taala, u ngrit lart fjallë Allah, mirë pa qëllimi tina është që tjetë me lavdru ata. Ose ka qëllim që me mbledh sa më shumë pasus, është pa sa më shumë xhamat rastin. Po personi i këtij nuk ka thirrë te Allah subhanahu wa taala. Çështja e tretë, shejhu thot, anna al-basira min al-fara'id. Po personi përfiton se basira është prej farzave, prej obligimeve. Çka do të thonë basira? Allah subhanahu wa taala këto pardon me thirrje tjetër me basira. Qëllimi është me thirrje tjetër me dije. Me thirrje tjetër me provë, me dëshmi prej argumente për Kur'anit dhe sunetit për jamë e esas. Allah po thot, e dhuru ila Allahi ala basiratin. Unë thras të Allahu duke u bazun basira, pa duke u bazun dhije. Pa pa dhe drejt që i thrat tjerë të Allah subhanët alë dhe të këtë dhije për atë që i thrat. Pa nësë të i thrat njerë, që pas e të kuptoj shvejnë Allah subhanët alë, apo një pjesë fjesë Allah subhanët alë, më thijet për tjerë në tërë. E këto bëhët Allah subhanahu taala që kjo nuk mund si moralizu ndryshe veç se me dije. Prandaj çdo gjë, çdo rrugë, çdo mjet që tregon për të obligime është edhe vetë obligim. Pra mjetet e marrin hukmin, vendimin e qëllimeve. Pra nëse qëllimi ose pasionimi është obligim, atëherë edhe mjetet që dërgojnë drejt ai qëllimi është bën obligim. Kështu që edhe dija për ty si musliman është obligim që më pajis sa më shumë me dije rreth fesë Allah subhanahu taala dhe një thirrje të tjerë në fenë Allah subhanahu taala. Qështja e katërt thot, min dalail husni tauhidi kaunuhu tanzihan lillahi anil masalla. Thot prej argumenteve, prej prova që dërgojnë, që tregojnë atë bukurinë e tauhidit është se tauhidi tregon se e pasron Allah subhanahu taala prej ofendimit. O tauhidi e pasron Allah subhanahu taala prej ofendimit. Po kjo përfitohet prej fundit të ajetit ku është pishorjes. Po ne tregon se Allah subhanahu taala është i pastër për asaj çka tjerë janë veshur aty. Në fund të ajetit Allah subhanahu taala thotë: "Wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin." Edhe subhanallahi vjen se unë e pastroj Allah. Për gjithë ato çdo të mëte, për çdo cenë, për çdo mangësie. E pastroj Allah subhanahu taala, Allah nuk ka bëj kush më të mëta. Wa ma ana min al-mushrikin, edhe nuk jam prej mushrikëve. Po kjo subhanallahu tregon është argument që kjo fjallë, subhanallah, është argument që Allah subhanët ala është unik për shakë për sëshmëris tina. Allah subhanët ala është i përsosën, edhe asë kësht nuk është, nuk mundet asë nuk krahazu me Allah subhanët ala. Andaj Allah subhanët ala i takon për sëshmëria absolute. E aje cili i bështër ka Allah subhanët ala, aje e ka mangësu, pra këtë Allah subhanët ala në këtë për sëshmërin e tina. Po kjo është qëllimi, pra qysh të regon të uhidi që Allah subhanahu taala është i pasër për ofendimit, e të regon se nuk ka mundësi që mu krasu apo mu mbara, dhe thot, mu përngjasu krijusi me krijesën. Pra nuk ka mundësi dikush i cili është i përsosën çdo aspekt mu përngjasu apo dhe thot, mu shëngëllu me një krijesë e cila është e mangët në çdo aspekt. Pra ndaj poeti thot, pra është një poezi që e përmenë në rëmë, thot, Alam Tara, anë sejfe jenë kusu këdruhu i lakene i në sejfe e mga minë në kasa. Këllën, a ke pati, thot vajti, që shpatës i bjen vlerë asajna nëse të i thuj që shpata godet më fuqeshëm se sa shkopi. Po vetëm kë krahasim e mamësan vlerën e shpatës. A dhe për kësaj kuptojnë që vetëm me krahasu Allah subhanahu taala kërësa tine, opo me përgjasu, do thot e mangëson atë përshëshmërinë e Allah subhanahu taala. Ne mos flasim, do thot mi bëj krijesa të barabarta me Allah subhanahu taala, që ndodh pi mushrikë ndryshëm, pi lojtarë ndryshëm anë të botës. Me seria ka thot ana min qubh shirki kaunuhu masabatan lillah. Po pra, e vjen edhe me seria që ka bëj me seria para prapë thot se fakti që tregon atë shëmtinë e shirkut është se shirku është, do thot, sharje ofendim dhe Allah subhanahu taala. Vetë shirku si shirk ofendon ose është sharje dhe Allah subhanahu taala. Po, i mënyrë ata e vangësojnë atë përshëshmërinë Allah subhanahu taala, ata që i bojnë shirk Allah subhanahu taala. Thot, edhe meselja gjashtë është, wahia min ahemmiha. Thot, kjo është meselja më rëndësishme për gjithë atyre meselja që përmendën.
Pra jetë gjithë sa ti përmend të vetë mesirë, edhe pse nuk kemi përmend pak më shumë. Ma rëndësishme për gjithë atyre është kja e gjashta. Ose për ma rëndësishme është kja e gjashta. Fat ibadu al-muslimi anil mushrikina li alla yasira minhum walau lam yushrik. Fat mu distansu muslimani prej mushrikve, mu largu prej mushrikve. Fat edhe mos me jetu në mesin e tyre, mu distansu prej mushrikve, edhe mos me jetu në mesin e tyre, edhe pse ky nuk është mushrik, edhe pse ky nuk bën shirk. Mirë, po detyrohet të qëndrojë larg tyre, nuk do të më përzi në mesin e tyre. Pra këto Allah subhanahu wa taala këtë ajet po thotë: وَمَا أَنَا مِنْ الْمُشْرِكِينَ dhe unë nuk jam prej mushrikëve. Pra Allah subhanahu wa taala këtu po thotë, nuk po thotë وَمَا أَنَا مُشْرِكٌ. Po thotë Allah është i pastër, edhe nuk jam mushrik. Po thotë ti duhet të thonë se unë jam, nuk jam prej mushrikëve hiç. Pra nuk rrin në mesin e tyre. Nuk jetojnë në mesin e tyre. Po kjo piksoj kuptohet se njeriu edhe pse nuk është mushrik, nuk i lejohet me jetu në mesin e kafirëve, nuk i lejohet me jetu në mesin e jo besimtarëve. Prandaj nëse jeni në mesin e jo besimtarëve, prandaj nëse jeni në mesin e mushrikëve, edhe pse nuk bën shirk, tini prej tyre, pra në pagën ose si prandaj pagën e jashtme ose si paramajsore, ti jeni prej tyre se ti po jeton në mesin e tyre. Prandaj do të dha argumente tjera, ti Kurani dhe Suneti në dëgmojnë se muslimanit nuk lejohet me jetu në mesin e mushrikëve, nuk lejohet me bëu prej tyre, po me jetu në mesin e tyre. E njëjta është fjala e Allahut subhanahu teala kur thot me laçave që vi bën sejdë Ademit alayhis salam. Usrëdu li Adama, fesajdu illa Iblis. Thot, bëni sejdë Ademit. To Allah subhanahu wa ta'ala ju drejtohet me laçave. Mirë, po mesin e ty nuk kanë edhe Iblisi. Prandaj vetëm se u kanë mesin e ty në Iblisi u ku logarit që është të thot prej me laçave. E përsa i në fakt është gjinë, nuk është me laçë. Mirë, po vetëm se ka jetu në mesin e tyre, Allah po thot, bëni sejdë Ademit. Thot, fesajdu illa Iblis. Pasaj Allah po bën prej ashtë në bëtë, këtë me lasë këta mësejtë, për është iblisit. Po iblisit e përse ka qenë gjenë prej gjenëve, a është logarit një me lasëve. Pra ndaj e cili e tonë mesin e dikujnë a i logaritët prej tyre. Shtu që muslimonit nuk i lejohet, si dhe mos a i cili bën davet, a i cili thërin tjerë për të Allah, subhanët alë, duhet gjithësësit të shfajsohet dhe të distancohet prej mushrikëve, prej shirkë dhe prej mushrikëve. Po çdo musliman përgjithësi, mirë po vetë atia i cili throt njerëz të Allah subhanahu wa taala për arsye se ai është mosër, është model për tjerë. Është rënë që do të tjerë morën si me tina, pra ai do të distancohet prej shirkut edhe prej mushrikëve. Për arsye se mushrikët janë armiqtë të Allahut, armiqtë të dërguarit tina, edhe armiqtë të fesë të Allahut edhe të muslimanëve përgjithësi. Allah subhanahu wa taala thotë: "La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya." Mos i marrni armiqtë mi, pra mushrikët. Armisht e mi dhe armisht e juar. Pa nuk kohë nësi i mushriku me konë me kjoti për. Pa mos i mërë një armisht e mi dhe armisht e juaj për meshtë, thotë Allah s.w.t. Mos i bërë një meshtë ato. Sësa të akor nuk kohë nësi me konë me shtë juar. Rëndaj e cili nuk distansuat prej mushrikëve, aji nuk e ka realizun, të thonë plëtsisht, davetin për të Allah s.w.t. Edhe pësa aji nështë ta, i atribuat davetit, ose i thotë që unë jam davetgji. Thrasti jetë Allah, mirë po nësaj nuk distansohet prej shirkut, dhe për mushrikëve ajnë realitet nuk është davetgji. Nuk është ashtu që rekomendu Allah subhanahu wa taala me bëhet davet për të Allah subhanahu wa taala. Pra kjo meselë është shumë meselë e madhe, është meselë madhështore. Pasaj e shtata thotë kaunu tauhidi awwalu wajib. Awwalu wajibin. Meselë e shtatë rekon faktin se tauhidi është obligimi i parë. Pra cilë është obligimi i parë ndaj njerit? Është me bëtë të uhidë Allah subhanët alë. Pra, gjitha adhurim mi a kushtu sincerisht vetëm Allahot subhanahu wa ta'ala, pa i bërë takë e tina, pa i vesh shok rëdhap në adhurimin e tina, edhe me praktis adhurimin e dikujtjetë për eshë Allah subhanët alë. Kjo është të uhidë, edhe kjo është obligimi parë. Kjo merët përfitohet prej fjale prej jamës, ësëm që ja ka vritu madhët, kër i ka thonë fëllja kun awale ma të zhruhum i lehi, shahadet dhe la ilahin Allah. Letja gjëja po në cilën të i thratë njërës, shahadet e la ilahin Allah. Po obligimi parë që e ka njërës, dhe Allah subhanët Allah, është shahadet e la ilahin Allah. Në një transmitim tjetër thotë, e një wahidu Allah, me njësu Allah subhanët Allah me adhurim. Me njësu Allah me adhurim. Disa shkenstar, ishojnë e shkenstar, jo djetar islam, ka thonë që obligimi parë është studimi. Apo shqyrtimin. E ju më nëllë edhe më studiu edhe më ardhë vetë, përmes studime më ardhë dhe vitë përfundimi që Allah subhanahu wa taala meriton adhurimin. Mirë po jo, dhe thotë, e sakta është që obligimi
I parë për njerin është me herë me njësu Allah subhanahu taala. Për arsye se njohja krijuesit, pra me njohë që krijuesi Allah subhanahu taala është unik si në zotrimin e tij, si në të adhurorit ndaj tij, pra në ibadetin ndaj Allah subhanahu taala, si në ato cilësitë e tij, për këto ato tregon vetë fitra ose natyrshmëria e çdo kujt. Pra çdo kush është lindur me këtë natyrshmërinë, këtë fitrë, që me njohë krijuesin. Prandaj nuk ka nevojë që të thotë me në ardhëri të përfundimi i kësajnë për mes studimeve apo për mes më lëmtire shumë. Kjo Allah subhanahu taala ka bërë që gjithë njeri me kanë me pas natyre tina, pra është predispozit në gjerore që gjithë kush me Allah subhanahu taala ka bërë që me pas natyre tina njësimin e Allah subhanahu taala. Për këtë arsye, të thotë, gjithë kush, gjithë njëre për pejgamberve, s'pari që i ka thirë njës, i ka thirë në tuhit, që është amë dhe maherët. Allah subhanahu taala tregon se Omar sallallahu alaihi wasallam ka thënë rasulit inna nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Sa nuk i vërgu para te ndonjë pejgamber vese që më urdhua ata që më u thon njerëzve se nuk ka të adhuruar tjetër për dëshmëje. Edhe vetëm mua më adhuroni. Po kjo ka qenë dohet i fort ose thirrje e parë që ka më pejgamber tek njerëz. Nuk i ka thënë jo, po lumtoni studioni, pastaj mbas studimeve tua vetë këni me arritë përfundim që Allah është do thot i vetëmi në adhurim edhe në krijim e kështu më radhë, mirë po menë e ka thonë do të me njoftë edhe me adhuru Allah subhanahu taala vetëm. Me një herë këni, fa kjo është obligimi i parë ndaj jush. Meselja te thot e njub dhe e bihi kable kulli shej. Do të fiksoj profitohet që dohet thirët për në të uhit për e gjithë gjëje tjetër. O do të thirët njës në të uhit për e gjithë gjëje tjetër. Pra pejgamberi sa sa në hadisën në cilën e ka dërgu pra Aliën me shliru Khajberin, ka thonë ud'uhum ila l'islam. Pra asë mi fillu luftën, thirë e ata l'islam. Wa akhberhum bima yajib alayhim min haqqi Allahi ta'ala. Dhe njoftoj ata obligimet hakun e Allah subhanahu taala që e kanë ndaj tyre, kur ata e pranojnë islamin se fe tyre. Dhe dhe thotë të nëta është, أن معنى أن يوحد الله معنى شهادة أن لا إله إلا الله. فكتيب شهادة لا إله إلا الله أشت من يسوع الله سبحانه وتعالى من أغرب. فأنا أثنت من ذلك رسمي تم تدر وقد رقوه في يومي صلى الله عليه وسلم مواضن يمن فأنت رسمي تم تدر سيلا وطول ثوت مثير نفس شهادة لا إله إلا الله رسمي تم تدر ثوت شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله رسمي تم تدر ثوت me adhuru Allah subhanahu taala vetëm. Transmetim tjetër është me njësu Allah subhanahu taala me adhuru. Po gjitha këto transmetime që kanë ardhur pisabi me shokët pejgamberit sa son në lent kuptojnë se do thotë këtë këto kanë një domethënie. Do si shahadet la ilaha illallah si me thonë me njësu Allah subhanahu taala me praktik shirkun e kanë kuptim. Prandaj çfarë është kuptimi i fjalës la ilaha illallah është me adhuru Allah subhanahu taala vetëm në praktik çdo gjë tjetër që adhurohet me Allah. Të gjitha këto transmetime e japin këtë përfundim. Prandaj, prej sajna, autori e nxjerrë dhe meselën e 10, thotë, enel insane kan jekunu min ehlil kitabi, wa hua la ja'rifuha, au ja'rifuha, wa la ja'melu biha. Thotë, prej sajna e kuptojnë me këti hadisit madhët, që njeri u mundet me kanë prej pasuzve të librit, prej starve të librit. Mirë po me gjithë këtë, aj nuk e një, ose nuk e din kuptimin e fjalës la ilaha illallah. Thotë, edhe nëse e din kuptimin e fjalës la ilaha illallah, prapë nuk punon me ta. Po ka mundësi me kanë, pra që ka qëllimi që është pjesëtarët të librit, do thonë, pjesëtarët e librit, pra krishterët e jahudit kanë pas, sipas jahudit kanë pas dije krahasim me mushrikët. Pra mushrikët e Mekës i kanë pasur traditat e të parëve. Do thonë, nuk kanë pas argumente, nuk kanë pas libër. Kurse historët e librit kanë pas dije, do në kanë qenë dijetar, kanë qenë pasus një libri që i ka zbri për Allah subhanahu taala. Mirë po me gjithë këtë, për të autori, ka për tyre që nuk e din, do më thonë në fjallis la ilaha illallah. Pra Allah, për jamen sa son të përndon me allin që mi thira të në shahadet e la ilaha illallah, mi afshabu shka është kuptimi saj. Pra dhe pse janë njështë dijes, për rab nuk ka mundësi me ditë kuptimin e fjallis la ilaha illallah. Pra ndoj disa dijetar, ja ka shtu kësaj në më thonë që, edhe për djetarëve musliman, ka për dyne që nuk e din fjallin, kuptimin e fjallis la ilaha illallah. Edhe pse janë, do thot, pasus të librit, pra janë pasus të Kur'anit. Jo njerëz që kanë dijemi, po me gjithë këtë, do të kuptojnë fjallin la ilaha illallah. Ose e kuptojnë, mirë po nuk punojnë me këtë fjallin.
Kopër tyre, do thotë pse thon la ilaha illallah. Pra ti bën shirk Allah subhanahu wa taala. Pra e dhurojnë varet. Ose adhurojnë diçka tjetër nga Allah subhanahu wa taala. Thejrën për dikon tjetër kurban nga Allah subhanahu wa taala ose krahas Allah të kështu bëllat. Pra ja drejtojnë një pjesë të adhurimeve dikujt tjetër përveç Allah subhanahu wa taala, kurse tan ditën e thot la ilaha illallah. Po, ka mësi që një rëdhëve pëse ka dhije prapë mos me kuptu, mos me dit kuptimin e fjallës la ilaha illallah. Qka qafë përfitojnë e brisa, në? Përfitojnë e që njëri edhe pëse është muslimonë, pëse pretendon dhije, prapë do të me thirë, nëse nuk e kuptan fjallën la ilaha illallah, ti do të me thirë sparin këtë fjallën la ilaha illallah. Para që dhe gjithë gjithë tjetër. Edhe pëse është njëri pasus ose i thari i mikër. Gjithashtu për iksajnë, përfitojnë për objektiva ditë që pasus e librit më hershëm, nuk janë në islam. Edhe pse ata do thot pretendojnë që janë besimtarë, edhe pretendojnë që janë në fenë e pejgamberit. Edhe pse do thot ata i atribuojnë pasimet pejgamberit më hershëm ose librat më hershëm, prapë ata nuk janë në islam. Nuk janë në islam. Pse? Për arsye se Allah subhanahu teala ka obligim për çdo kohë me pasu pejgamberin e fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Çdo njeri e ka obligim me pasu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pasisht është krishtar apo jahudi apo pi tjerë, apo besimtarë tjerë. Allah subhanahu teala thot kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Thuaj atë njerëzve, nëse ju e doni Allahun, po sidomos këto e dëgjojnë shumë prej krishterëve. Thonë që feja krishtere është e bazuar vetëm dashuri ndaj Allahut e kështu me radhë. Allah do të thotë me këto i drejtohet gjithë njerëzve. Pasisht është jo besimtar apo është besimtar. Nëse jo e doni Allah subhanahu teala, pretendoni se e doni Allah subhanahu teala, atëherë thuaj ju pasoni mua. Kështu e thotë Allah pejgamberi sasa. Pasoni mua, atëherë Allah komi e dosh tyre. Po çdo kush e ka obligim e pasu pejgamberi sasa. Çdo njeri. Prandaj nëse nuk e pason pejgamberi sasa, edhe pse pretendon se është besimtar, është në fenë e pejgamberit më shumë kështu më radh, ai në realitet nuk është besimtar, ai është pe jo besimtar. Po Allah subhanahu teala promesoi këtë fe ka bërë rroguse gjitha feve që kanë qenë mahat. Edhe ka bërë që kjo me kanë feja përhëshme e pranume të Allah subhanahu teala. Allah subhanahu teala thotë thumë e urasna lë kitabe lë dhinë stafejna min ibadina. Pasaj thotë ne librin, pra qëllim e shpallin, librin, ja kemi lanë të rëshëkim robëve tonë cilët i kemi përzirë për tjerëve. E kjo është do thotë Kur'ani, pra shpallin e fundit, Allah subhanahu teala librin, fen, shpallin e fundit, davetin, e ka kalu edhe ka vendos të e mëjët e jonë. Ata i shdo kosh e ka obligim me pasu do thot këtë liber edhe me kompri u mëjët e tonë. Për ndryshë nuk është për besimtare. Allah subhanahu teala në ajet tjetër gjithashtu thot kul ja ejuhen nas inni rasulullahi nejkum gjemija eladhi lehu mulku samawati wal ard. Thuaj o Muhammed, thuaj o ajet njerës, on jam i dërguar i Allah të kjo gjithë. Po të gjithë jo unë jam i dërguar i Allah. Të gjdo njeri, ose gjdo njeri e ka obligim e pasu këtë pejgamber. Po ka qenë do thotaj pejgamber vëtëm i Arabë. Mirë po është ka qenë i dërguar të gjithë njerës. E a thot, lehu mulku samawati wal ard. E ledhi lehu mulku samawati wal ard. Jam i dërguar i ati që sundimi edhe posedimi që edhe tokës është ndorën e tina. Pra që shi takon atina, sundimi që e dhe tokës, atëherë dhe njëm i dërguar i tina. Pra e Allah, subhanahu teala. Pra ndaj gjithë jo e kini obligim në pasume. Pra gjithë që është e kthehet e Allah, subhanahu teala. Meselja një këve thot, e të nëmbihu, ale të alimi bit të dërish. Thot këto, për këtë në adit dhe përfitojnë që, ose për jamerës asonë në tërhek vrejtën dhe në tregon që mësimi tjere të tjetë gradualisht për istirë në islam. Pra mi mësu, mi mësu fjena Allah, subhanahu teala. Po pejgamberi ka thënë sfarë si muadhin si Aliun e ka mundu që sfarë mi thirë njës të uhid, pasaj mi thirë njës në ato gjera që janë që kanë obligim ose që obligohen edhe që janë për drejta dhe të uhidit, që është namazi, agjerimi, haqë, kështu më rast. E të dëmdhet a thot, el beda e tu bil ehemmi fel ehem. Me fillu, dhe më të rënsishme, qështjes më të rënsishme, pasaj ato që janë në to, se përket rëndësit se kështu më radhë. Prospari me fillu me të uhid, që janë gjëja më rëndësishme, pasaj me fillu me tjera që janë në të uhidin, namazit, zekati, e kështu më radhë. Pasaj thot, qështja të rëmdhejt është, mos rifoz zekat.
Pejgamberi sa osëm këtë hadithin e muadhit tregon një prej lojeve po kategorive të njerëzve që ju jepet zekati. Pra është kjo mjerët për pjesës të hadithit ku pejgamberi sa osëm ka thonë me marë pasurin edhe për dvarë për pasurve fetëve do ala fukara e him edhe me javadon dvartëve. Pasaj këtu e kemi përmend edhe me herën disa për i qështje që përfitohen me kësajna është se pejgamberi sa osëm tu i ka vëcu dvartënit për shak se e drejta dvartënë sa i përket zekatit është më e konfirmuar, është më e fort se sa loje tjera, se kategori tjera njëzve që e meritojnë zekatit. Gjithashtu, i nga mesëm të ka të regu që njëzve që mësëm të jepet zekatit janë dvartërit. Qërtjeve tjera që përfitohen këto është se për kësaj pjesë të atizi është se dhenja zekatit lejohet, do dhe zekatit me dhe vetëm një për kategorive që vetë i ka përmena Allah subhanahu wa taala në ajet. Pra lejohet me dhe vetëm dvartëve, dhe kjo është me dhejve Imam Ahmedit dhe Imam Malikut. Dhe gjithashtu për kësajnë përfitohen e që nuk lejohet me dhe zekatin atyre që kanë pasuri. Pra shtu se ajë që ka pasuri e ka obligim vetë me dhe zekat. Por është në raste ku bëhet prej ashtime, ale është për shembull për mujahidat, ata që luftojnë rrugën Allah subhanahu wa taala, ata edhe pse kanë pasuri, ata e meritojnë do thotë një pjesë zekatit. Edhe gjithashtu për vetona që nuk lejohet me Allah zekatin ju besimtarit. Përveç atyre, do thotë për cilë shpresohet ose janë afër, do thotë kanë afërsi, tregojnë afërsi me muslimanët, edhe shpresohet që me dhënien e zekatit, do thotë i përfitojnë edhe bëhen prej muslimanëve. Gjithashtu çështja që përfitohen me kësaj është që zekat është obligim i mundësirë për pasurisë të fëmisë edhe për pasurisë të shmendurit. Pra fëmija, nëse ka pasurin i kalon të rashimi baba, apo gjysh, apo të kushtetër, apo i shmendurit, pra për ta cilët e kanë, do thotë përgjësi pasurin e tina, e kanë obligim i mundësirë zekatin për i pasurisë tyre. A për është mëndimi, do thotë i gjumhurit, apo shumicës dietarë. Pastaj çështja e katër lloj thot keshful alimi e shubhetani mutaallimi. Përfitojnë ato dietarë duhet më largu pa çartësit atina të cilët jam son çështjet e fes. Duhet më largu pa çartësit ato dyshimet pa çartësit rreth fes rreth dijes së fjalës. Po çështja që ai nuk mund të kuptojë kot pa çartë. Dietari duhet më asaj. Do kjo do thot merret prej fjallës pejgamberit sa sonë, ku thot, inna Allah eftara dhe alejhim, sadaka dhe tuk ka dhumin e gënjajhim, fe të radu ala fukarajhim. Thot, mësaj që Allah ja ka bërë obligim nga tyre zekatin. Në thot, nuk e dalon me kash, pejgamberit sa sonë. Thot, nuk e dalon me kash, e ka bërë obligim zekatin, mirë po e ka sëru. Thot, qëka është qëllim, kush e ka bërë obligim zekatin, qështë dhe më dhe zekatin? Zekati ka thonë do më marrë për pasurisë pasurve edhe mja uksi ose mja dhan dvarfërve. Pastaj e 15 atë të është e nehi në këra imi në mëllë. Do të kanë dalesë për pengamire sa samë që kur të merët zekati nuk do të më marrë për pasurisë e cila është më e bleshme. Mirë po do të më marrë për pasurisë që është më satare. Pra pengamire sa samë ka thonë pasurën e fejake më këra imi në mëllë. Po të ke kujdes edhe mos ja merr pasurin e cila është më e vlefshme. Pra kjo fjallë që përdojnë të revesht i njake të regon të heshe drejtës, pra nuk lejohet ty kur qysh. Êshtë e kemë dalume, mi ja merr pasurin e cila është, do thot, është nëjë shmushme, më e vlefshme për ta. Mirë po, pra, për kësoj përfitojnë që a i cilë e mlejë zekatin, nuk do të me marr pasurin asë që është më e vlefshme, po asë që është më pa vlefshme. Mirë po do të me marr mesatarë. A i cilë e nëzirë zekatin, gjithashtu nuk do të me nëzirë atë pasurisina zekatin, atë pjesën e zekatin që është ma pashmushnja. Mi po do të me nëzirë, do thotë mesatarë. E nëse të tonë, do thotë vetë, për vetë e sina do të me nëzirë pasurin që është ma vlashme, ma shmushnja, atër nuk ka të keshë i lejohet për u kështu. Pasaj, thotë, 16 është, itika u davet il madhlu, do të me pas kujdes mi urujt, lutjes të atina që ju ka bërë padrejtësi. Po për nga menës asën pasaj ka thonë, muadhet më të davet el madhlum, edhe rua jo duas lutjes të atina cilët i ke bërë padrejtësi. Pra qëllimi i të kej është që mes teje edhe mes duas tina bërë mburoj, bërë penges,
Pa qysh bëhet mbrojtja së pengesa mes teje dhe mes duas tatina që ke pra tjetrit që ka mundësi më bërë padrejtësi, duke e mbajt drejtësinë dhe duke e mlarku padrejtësisë. Pra ndaj djetarë thonë këto e në dy qështje, a i cili i posedon këto dy qështje, do të është i rujtë për qëtët kësijave, edhe i banon qdo e mirë, pra mbajt e drejtësisë dhe largimi për padrejtësisë. Nëse te e mbajt drejtësinë, vazhdimisht edhe largohesh për padrejtësisë, nuk i bën tjetër për padrejtësisë, atër ti të banon gjithë e mirë edhe i rujt për gjithë të keqës, për çdo gjë që është e keqë. Pra këtu Pejgamberi sa son për atë rreth vërejtën që do të pas kujdes për çdo kur sill heqësi edhe çdo musliman në përgjithësi i gjithë Allahut padrejtësisë. Pra nuk lejohet me bën padrejtësi njerëzve sa do vogël qoftë ai. Pra edhe nëse mësyve duhet është padrejtësi, edhe ti nuk lejohet me bën zullum, me bën padrejtësi tjetrit. Pastaj e 17 thot el ikhbaru bi annaha la tuhjabu. Sot do të jamë sa son kur na njofton që kjo padrejsi, kjo lutje e atina që ka po padrejsi nuk ka hijab, nuk ka penges me sajna mes Allah, pra Allah pranon me njëherë. Pa është është shto njëtar të është ajo besimtar, apo është fasek të gjenasjar për muslimane. Nëse ti kjo po padrejsi, edhe bën lutje këndër teje, edhe nëse është jo besimtar. Edhe lutje të Allah këndër teje, lutja i pranohet. Gjithashtu edhe nëse është gjunafsor, mëkatar me muslimane, bën gjuna të mëdha, është fasik, edhe lutet kundër teje, ke bën padrejsi, lutja ka u pranuar te Allah subhanahu wa taala. Nuk ka me sajna me sallat penges. Po direkt e pranon Allah subhanahu wa taala. Gjithashtu dietarë thonë këto, pejgamberi sa son ka bashkëndit inkurajimin edhe friksimin. Po këto pejgamberi sa son po tregon se kur don dikon me largu pi një punë të keqe, atër do të me inkuraju me bëhat pun, mirë për njënë e kohë me friksume të kundrët e nësajnë. Pra pejgamberi sa sami do thonë, itë të të davat e madhlum. Spare, ki frik, pi doas ose lutës ati që i bën padrejtësi. Mirë për nëse të e lërë me kash, bo aki një riu nuk e ndikon kjo, s'ka efekt shumë në shpirtin e tina që i muruj pi lutës. Të thotë ati që ka bën padrejtësi, muruj pi padrejtësis dhe i tjerë. Ruaj dhe mos i bërë padrejtësi tjerë, kjo në ndikon shumë të njërë. Mirë për pejgamberi sa me një herë, e ka sjellë pasaj, e para që të rrëjbë, inkurajim e tjetra është të rrëjbë, friksim. Me e ka sjellë friksim, edhe i ka thonë që, ka inë ha lejë se bejnë ha, vë bejnë Allah i hijab, se zë besojnë në salat nuk ka penges, atër të njeri ju ndalohet. Pra kërë e dinë që, për te të lutja atina nuk po pas të penges të Allah subhanahu taala, atër të friksohet, ndalohet, nuk i bën padrejtësi tjetrit. Po për këti atisit mua gjithashtu përfitojmë që imamin i lejohet me dërgu tjertë për me mbledh zekatin, pra punëtor të kështu marad, edhe kur i dërgan, dohet mi këshilu ata. Po kur i dërgan punëtor dhe dhe ata që ponojnë, janë në nuhën odheqin e tina, dohet mi këshilu ata. Mi majtë këshila që me pas frikë Allah s.w.t. Mi mësu, mi largu për padrejtsis, edhe mi osëqaru të thot pasojat e padrejtsis. Ja se rru se qëfar pasur e akom i bo padrejtësi tjetërim. Gjithashtu për kësa e përfitone që imami është taj i cili i lejohet me mbledh zekatin. Pa varësisht a del me mbledh zekatin vetë apo del dikush për zavënës e ti. E a i cili nuk ja jep zekatin imamit, pra kryetore shtetit ose zavënës e tina, atëher ajo i merët me dhunë. Pra ajo imamit i lejohet me amor atina me dhunë. Gjithashtu për kësa e përfitone për këtja ditë gjithashtu përfitone që zekati do të më marrë për pasur dhe vendit, edhe mi a këthy ose mi a donë varfër e të ati vendit. Pa nuk lejohet më nëzirë jashtë vendit. Përveç nëse në atë vend nuk ka të varfër. Ose nuk ka njerë që emitojnë zekatin, atër lejohet që zekatin më donë të këvendin maj afër, ku ka të varfër dhe persona që emitojnë zekatin. Mirë, nëjse personat e po mjaftojnë me këto qështja, inshallah kanë vetë edhe disa qështje tjera, mirë po jalon vendin edhe dhe kytja po të mësë rëzgjatë më shumë, po përgjohet me kash, Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.